Që nga 13 koriku, organi shqyrtuesi i prokurimit ka mbetur me 3 antar nga 5 sa duhet tiket. Kjo pasi Kuvendi i Kosovës mori vendimin për shkarkimin e Kimete Gashit nga pozita e antarës së bordit të OSHP-s. Opozita nuk u pajtua me këtë vendim të cilën e konsideron antikushtetues, derisa sipas njohësve të kësaj fushe, mos plotësimi kësaj pozite ka vështirësuar punën e këtij organi. Madje për ta kundërshtuar vendimin për shkarkimin e Gashit, deputetja e LDK-s Vlora Dumoshi, e cila në emër të 13 deputetëve mbështetës, e kishte dërguar në gjykatën kushtetuese. Ajo thotë se janë pritje të vendimit të gardianit të kushtetutës për këtë rast. Besoj që fundi do tjetë meritor edhe për personin të cilin e kemi ngrit këtë qështje, që mendojmë që ka qenë e paligjshme, kështu që besoj dhe shpesoj për një përgjigje sa më të shpejtë gjykatës kushtetuese. Por ne do t'jemi të zëshëm për krejt padrejtësit dhe vendimet të cilat miren kundërgjit të letshme dhe do t'i drejtohemi gjykatës kushtetuese. Edhe pas 3 muajsh prej dërgimit të kësaj lënde në kushtetuese, kjo e fundit ende nuk ka dalë me vendim. Televizioni ka dërguar pyetje në adresë të këtij institucioni, por as pas disa ditë pritjeje nuk kanë kthyer përgjigje. Shoqëria civile vlerëson se kompletimi i bordit është faktor kyç në efikasitetin e punës së OSHP-s. Sipas Dardan Gashit nga Demokracia Plus, nga momenti i shkarkimit të antarës Kimete Gashi janë deponuar deri tash mbi 350 ankesa. Duke qenë se kanë mbetur vetëm 3 antar, Gashi thotë se vetëm gjysma e tyre janë shqyrtuar deri më tani. Gjykata kushtetuese duhet ta ketë parasysh rëndësinë e funksionimit të këtij organi, andaj lënda e antarës shkarkuar, e cila ka përfunduar në gjykatë kushtetuese, kishte me qenë mirë që të trajtohej sa më shpejt që të jetë e mundur. Duhet marr shembull që nga momenti i shkarkimit të antarës janë deponuar dikon rreth 350 lënd, 350 ankesa të operatorëve ekonomik, ku prej tyre vetëm 150 janë trajtuar, janë shqyrtuar nga organi shqyrtues, do thonë nga paneli ekzistues. Duhet pas parasysh po ashtu që edhe në 6 muajt e parë të vitit ka pas lënë që antarja shkarkumi i ka pasur në shqyrtim të cilat është dashur të zëvëndësohet pozicioni saj me një antar tjetër, njëkohësisht është prolongu procesi i marrjes së vendimit. Kuvendi i Kosovës me 61 vota pro kishte zgjedhur bordin dhe kryetarin e organit shqyrtues të prokurimit më 23 qershor të 2022-s. Kryetare e bordit u zgjodh Vjosa Gradinaj Mejuani, ndërsa antar Nita Bejta, Kimete Gashi, Vedat Potërshoj dhe Agon Ramadani. Nita Bejta dhe Agon Ramadani ishin propozuar direkt nga qeveria e Kosovës pa qenë pjesë e konkursit. Ndërkohë 4 muaj pas emrimit, Nita Bejta kishte dhënë dorëheqje nga pozita e saj.